Vendimarrja e qeverisë shqiptare për të ndërprerë ekzistencën e Durrësit si port mallrave, duke transformuar territorin në zonë luksoze rezidencash dhe port vetëm për mjetet lëndruese për përdorim individual, ka vënë në lëvizje specialistët e fushës dhe jo vetëm, që po analizojnë ecurinë e projektit. Open Data Albania po ulumton mbi vëllimin e mallrave të transportuar nga porti i Durrësit gjatë 10 viteve të fundit. Megjithëse të dhënat që ofrohen nga Instituti i Statistikave kanë shumë pak informacion, rezulton se 90% e mallrave të transportit detar edhe gjatë vitit izolues përpunohen në portin më të madh të vendit. Durrësi, i njohur prej lashtësisë si Durrau, është zhvilluar si port dalje në det që në kohë të hershme, e rëndësishme për rajonin. Aktualisht, qeveria shqiptare artikulon se do të bëjë të mundur transferimin e portit dhe vëllimit detar nga porti i Durrësit në Porto Romano. Kjo zhvendosje ngre mjaft pyetje edhe në lidhje me projektin europian të njohur si Korridori 8, korridor i rëndësishëm për vendin tonë dhe mjaft vendimtar për ekonominë kombëtare. Nga ana tjetër, ende nuk ka një projekt të detajuar teknik për portin në Porto Romano. Në çdo rast, një projekt fillestar nuk do mund të ishte gati së paku deri në 6 mujorin e 2 të vitit 2022, ndërsa një studim fizibiliteti parashikohet të kërkojë kohë objektive edhe më gjatë se projekti. Projekti për shndrimin e marinë të portit më të madh në vend është i shoqëruar nga Dritëhijet. Optimizmi i kryeministrit për vënien në jetë nuk është i barazvlefshëm me qëndrimet e specialistëve që deri tani nuk janë marrë parasysh.